Përshëndetje o njerëz dhe për 2020-ën. Përshëndetje. Kjo është emisioni i parë i titit për 2020-ën. Ne ju urojmë që ta keni filluar vitin sa më mbar. Nuk e di se çfarë keni bërë, po ashtu shpresojmë që ta keni filluar sa më mbar. Ne ja ku jemi, ja kemi filluar shumë mbar, shumë të lumtur. Emisionin pikët mjesit. Po, çim pikë. Okej, atë edhe një herë përshëndetje juve që na ndiqni në valët e televizionit ora, si gjithmonë. Ne jemi këtu në 10:30, pra 7 ditë javës, e kemi theksuar që jemi 5 ditë të javës dhe të shumë djeli janë ritransmetimit dhe best of. Prapë ke recetat? Sigurisht, po, emision, po i themi recetat dhe. Tani na iku vitjeri, iku të shi, hajde! Okay. E mbani mend vetëm ditë shka titi, e mbani mend do më thënë recetën e vitit 3 që a bëm një gjel gjigant sa koka titit dhe super gjyra, bëm shëndet li, bëm salatë, rruze, jo, bëm sa, që nuk bëm, që nuk bëm. Tani, gjdo njëri ne dim, pas vitit 3 nga që ka shumë bullëk, ngelin leftovers, ngelin gjyra. Ne duam të këshilojmë sot se si ato gjërat që ju ngelin nga receta e vitit 3 të mos i hidhni poshtë, ti përdorni për një recetë tjetër po ashtu të shijshme sa ajo vitit 3. Më jo poshtë më. Pra tani shikoj çfarë kemi këtu. Kemi atëre leftovers, të mbetura të domethënë nga gjeni i vitit. Qafa e gjelit, pak mish të bardhë dhe pak mish nga kurrizi. Për këto pjesët e kuqe këtu. Nga kurrizi. Kush bën poza më të bukura. Okej, okay, atëre ne supën... Dhe me këtë do bëjmë një supë. Do ta emrojmë supë me gjelë deti dhe perime. Dhe receta dytë është një pulë me perime gjithashtu. Që të bëhet në zgarë. Zakonisht... Që do i bëjmë? Perimet pa tjetër që dojnë të zjera dhe do shëgjërojnë me një salcë që do bëhet me ingredientet që do shpjegoj së shpejti dhe me longun e kockave që është zirë qafa dhe ato pjesët e krerarorit dhe pjesërët e mbetura të gjelit. Pra, unë e kam darë longun veç, mishin veç dhe kam bërë një punë tjetër para prake, kam zirë karotat dhe patatet që mos na marri kohë, se dihet që kjo është procedurë që të gjithë e dinë. Kemi një notarë standard. Karotat janë zier më pak, janë bërë pak al dente, kurse karotat e supës janë të zira krejtë normale. Që se shikon? Yes. Elçon, direkt. Elçon, direkt. Më regull? Okej, atëherë për supën kemi mbeturinat apo të mbeturat e gjelit. Selino, një qep të kuqe, 2 karota, 2 gjethe dafine dhe patate të kuqe. Patate ka të kuqe. Okej. Të njëjtin gjë do kemi patatën dhe karotën ke pjata me fileto pule. Është një fileto zogu faktikisht. Që ose shikon, është marë nga zojsht që nga vineve. Gjithashtu, gravy, apo salca shëqëruse e pulës, që do t'i api një shije perfekte. Pra për salcen do përdojnë... Po kemi një luk gjalp, një luk miel, kemi majdanozin e that, piperin e zi, dhe unë kam zjedhur ndër likerë disarona, që do t'i api një... Dizarono. Nice. Okej, pak gjatë për skuqen, normalisht kjo recet bëhet në zgarë. Pa. Por, unë kam provizuar të kjo tigani, që gotë e gusë në le mrapa, asi e është me vizë. Pa. Edhe që të lej shenjat e... E duan mirë rollin e zgarës. Okej, ujnë e kam gati për të zirë perimet. Dhe fillimisht... Po këto i përmëndëm, apo mi i përmëndëm? Po si përmëndëm se... Jo, si përmëndëm këto ne? Laj tha i palë men kam dhe unë. Se si mizuri syri atë një qitua. Atër e këto janë makarona noodles me vez, që do thujen paka shumë rrëth 2 cm, dhe do jidhen supës në fund fare për të bërë një lidhje... Pa shtuar asë që loj mjeli, apo
makaronat do fillojnë të zbuten dhe lëshohen, kështu që do bëjnë në supën me perime dhe me mish gjeli, do bëjnë shumë këndshme. Sa i bukur finok aty? Po. Përshëndetje. Emër finok, më finok. Si, si kalova, mirë. Sigur do marr shpinë patat. Ka marr të kje. Si për pas viti 3. Okej, atëherë unë fillimisht do filloj me qepën, si zakonisht. Një qep të vogël, ose unë kam zgjedhur një të madhe, kam ndarë në dysh. Bëjmë prerje horizontale. Qepa. Si harrojnë, unë gjithmonë të kam premtu, gjithmonë do të sjell vetëm një gjë, një tek informacion të lezetshëm, kuriozitet për qepën. Mos premto mu, premtoj atyre që na ndjekin. Jo, ka qenë e gjitha, domethënë vetëm për Titin, nga që Titi e ka shumë qep qepët, edhe po unë vazhdimisht ndonjëherë harroj me emisionin. Mre di gatimin. Ja, tani nuk harrova. Ja. Do jepi vetëm një sekond, hap arkivat e mia. Të Hol, se na duhet qepa që të mos të kërcasi ke supa. Të ta zbusim fillimisht, si zakonisht, me pak krip, vaj dhe uj, në këtë rast lëngun e gjelit. Ti një gjënë? Po, një gjënë, pëse bëj research-in tim të urnë? Okej. Po, edhe ti o qep, edhe ti na dole... Nuk e di do më thënë. Apo zodiake? Po! Po dhe ti o burë i dhe... O zoj e ranë. Edhe ti në dole, ja që do titi. Thotë për më shumë se janë është një page, do më thënë një artikull vegetablefacts.net. Më përqenë të shikojt e këtuaj, të më drejtën se janë qikë më cakta, se... Janë qikë më cakta, se kalojnë me më shumë filtra research-i, për parës e t'hidhe në internet. Praktikisht varë dhe sajti ku i kërkon. Dhe po thoja, që për më shumë se 2000 vjetë, tekstet e lashta nga Egjipti, Greqia dhe India flasin për fuqit e më dha të qepës si një afrodiziak. Për shumë, prifterinjë, që sa interesante, prifterinjë të beqarë, e kishtë të ndaluar. E kishtë të ndaluar të konsumoni qepën. Me shbatë ndorë priti. Po, sepse kishtë rrezik të rritë i libidoja. Libidoja. Libido e praqë është ajo forca dëshira, le themi. Dhe gjithashtu në Europën e mesjetës, konsumohej, qepa konsumohej, nga të sapo martuarit në natën e tyre të parë të martesës. Po unë po mendoj tani, nuk e di se si mund të konsumosh qep dhe pastaj do më thënë të shprehësh dashurinë në qift. Po era, molla. Era, si a bëni për erën, se dhe kërti dhe që hajta përna stimulon, adin, fantazin, ku dhjo një gjyra tjera. Po era, si a bëni në erës, kërëm nuk e i vëgjënoj do të më thënë. Shiko që farin fancionit të solë për qepën. Dhe se po e morën vesh. Jo ka, ju e interes... U marën qepën në dyqan. Po pra po. Okej, atere... Me qepën baruam? Jo, sa kemi filluar? Fashtën baruam. është gyrë qepa. Kemi mbaruar grinë e qepës. Po, harrova, unë kemi mbaruar informacionin ose kuriositetin shumë të bukur, që është shumë interesant që solla unë për qepën. Për para 2000 vite dhe. Ti du të bëjnë lapidatën që si qepë. Shpresoj që me të informacion që sa po thash, unë do rritë parametrat e shqitjes qepës në tregë. Shpresoj shumë, në vëthënë, fundja pse jo, të ndimoj e ta njerës që i sigurojnë të azrat nga shqitjet e perimeve dhe qepëve në të razë. Jeni të mirë pritën, okej? Normal. Për nderin e madhe. Okej, Titi, pasi poskuqim qepën, ti pasaj do shumë edhe aty, piperin sigurisht. Ku të shosh pa piperën? Ku mund të shkojmë ne pa piperën të partë? Okej. Okej, atëre, si që e kemi përsëritur herë më herë, pak yndyrë, pak krip i piper, qepën dhe pak ujë. Dhe në rastin tonë, lëngun e gjeloshit. E quajti një fanë një ditë kur hapëm live, lëngu i gjeloshit. Fix, mos gabojmë ishte nata, ishte dita vitit të ri, do më të në misioni vitit të ri. Ne po bërim një live në Instagram. Atere kishë i bërë në gjeloshin. Po. Dhe aty i alam damkën si gjelosh gjelit e detit. Dhe unë, ma menë që i thash? Që i the? E mërë gjelosh, gjupër në raskën e delbosh.
Kështu ishte. Fiks fare, my man. Yes, sir. Okej. Okej. Derisa të shërohet uji, unë do prej Selinon. Diti se kamera edhe me këtë Selinon. Dashni, po. Dashni? Po. Po. E kam bënë. Ke disa emisione titi që e përmend shumë. Ti smunesh me mua. Po, mund ta provoj, që di. Na, do të të zbardh? Një kubik të vockël. Shojmë një herë. Faleminderit. A ti ku marrë të majdanozin gjithë e madhë? A, vjetë pak e gjithë dhe? Pa ty ka vlerat. Ajo i si, no? Qa është kjo motiti, pëse ma vete ajtë kështu? Pa të vete. Ajo i si, no? Ajo i si, no? Oke, njerës, nuk është asë gjë... Ilaq, është ilaq. Po, është e hivët. Dhe, të lenjë, erdi. Të erdi, e? Okej. Kjo është efekti nice, besoj, ta mamë, si... Mjes për mjes. Grisë e lino... Shumë fantastika. Qo se kejnë nga në blenderit, që neve në kasjetë këtë e kemi këtu. Po. Po së projët e 120 vjetë, do vishë ke vorë ima tje dhe të thush që maskaraj dhe imë këgjini. Jo, okej, shumë të drejve, pikisht, la një shiet super të mirë, dhe më thonë, ta mamë si një qimë qakes, ose një menta, apo diçka një freski, sikur ndjetë, sikur gjithë kaviteti oralu pastrua, nuk e di, shumë e mirë, shumë e mirë. Atere, edhe me Selinon kemi baruar, dhe shovim si përshkoj me qepën e kuqe. Pa, pa, vazhda te, vazhda. A ti kishtë një po menoj që po të lë... Kishtë me thonë ti, se e shofë në sy që... Po të lë një herë ty, se kemi t'i shka shumë nice, po që e përdojmë dhe herë të tjera. Merëndor. Êshtë kjo zemra këtu, mund t'a marrë atë me vete? I kella durë? I kam... Ja... Unë t'i lajë kur durë, që është kjo blasfemi ti ti? Okej, atëherë, unë do marrë këtë, dhe se bashku me të, do shkojmë për këta volina, dhe dhe kubrika më thon Cerebel, ose ndryshe, nga latinishtja, salvia officinalis. Okej, nuk dua ta konsumoj apo diçka atil, po e lë këtu, zemër e vockël, bukuroshën e vockël, dhe do ullem të këndim tani. Jo, thuj edhe të gjënë që si zorë ta gjesh në trek, duhet me kërmu 7 binira edhe me ypë 7 male, me gjithë të të freskët. Duhet të përmeni qik, Ja do e përmën tani atë që sa përsa titi, është shumë e vështirë të gjesh tani të freskën dhe treg shërbelën, pra duhet kalosh me një rari, duhet kalosh male me borë, stuhia, carë, që ti të kesh mundëzin që të kapësh, ose të gjesh një shërbel të freskët. Okej, tani. Atëherë, praktikisht ka qënë një orë që në korë dhe lashta, nga vetit e saj shëndetësore, e cila shpjegon dhe vete emri salvu, si të sotë e shëndechme. Për shumë gallët, mendonin se shërbela kishtë arsin të shëron të gjitha së mundjet. Okej, kjo ishte qik e tepruar, por që ashtu e mendonin e ta. Dhe, faktikisht, ajo që është real është, për shumë, është paradaluet shumë i mirë i efeve dhe kolës. Disa madje mendonin që kishtë dhe fuqin me rinjallë të vdekurit, po, madje përdori dhe në përgatitjen e riteve magjike, for example. Ndërsa romakët e kishtë në ashtë të shenjë sa mendonin që duhet eksiston të një rit për ta mblezur atë. Kinesët pastaj besoni se shërbela ishte aftë që të puzgjas të jetën e tyre. Në shekullin 17, për shumë, një shport me shërbel shkëmbehi nga tregtarët holandes me 3 shporta qaj. Imaginoj, e? Pra, 3 shporta qaj për një shport shërbel. Ndërsa në mesjet pastaj është përdorë vazhdimisht për shëruar plagët e vështira për të shëruar. Kjo ishte përsa përket historikut, sepse është shumë interesante nga që është bimë që realisht mbahet më shumë si bimë mjekësore, zë thjesht të më thënë të konsumosh për të shtuar shia ushimit apo jo. Pa parimisht të herë është mjekësore, pasaj është të tush thjesht për efektin ushqyes të saj. Madje duket që si pas një studimi, po të pish një kupë, për shambull, nga qaj i shërbelës, Ta pish dy herë në ditë, mund të rrisësh totalisht mbrojtjen nga antioksidantët dhe njëkohësisht mund të ulësh kolesterolin e keq, pra, dhe njëkohësisht të rrisësh kolesterolin pozitiv. Janë disa gjëra LDL-ja dhe HDL-ja. LDL-ja është negativ, HDL-ja është pozitiv dhe
këto raportet, vetëm gjë që kam keq. E vetëm gjë që ti ka ti problem nivelet e kolesterolit. Ti atë cerbelën e fantastike që ta heq për ta gjetur, atë maje vetëm për vete. Mos e përdor asu të kuzhina jon. Për vetëm për vete përdore. Atëherë, që të vazhdoj faktikisht me pjesën tjetër, domethënë të informacionit. Për sa përket vetive të tjera terapeutike, mund të themi që është për vetit antiinflamatore, ndihmon në tretjen e ushqimit. Madje një gjë interesante është që mund të rregulloj ose më saktë mund të trajtoj çrregullimet gjatë menopauzës tek gratë. Për shembull, sepse është një lloj konsiderohet si tip estrogjeni natural që ul ato afshet apo ndjesitë negative të këqija që krijohen gjatë menopauzës. Madje ofron një përgjigje shumë të mirë ndaj hidratimit, edemës, reumatizmit dhe dhimbjes së kokës. Njëkohësisht është një parandalues i mirë i diabetit dhe përshpejton dhe procesin e shërimeve pas një dëmtimi. Ishte ajo që thash më përpara që në mesjet përdorej shumë për të trajtuar plagët. Është stimulues për organizmin duke luftuar edhe shkaqet e lodhjes dhe të depresionit. Pra shumë e këshillueshme në rastin e lodhjes fizike, por jo vetëm, edhe asaj mendore. Shumë e dobishme për trurin dhe kujtesën titi. Kujtesa shumë rëndësishme. Madje disa mjek, le të themi, flash kinez, ose ajo që ka ishte si pro mjek aso kohë, e përdor të shumë cerbelën edhe për të trajtuar pagjumësinë. Gjithashtu është ka efekt gastroprotektiv, pra për mbrojtjen e zorrëve, dhe gjithashtu për veprimin antispasmodik. Siç thamë, është e dobishme për diabetikët sepse redukton nivelin e sheqerit në gjak. Mendoj se me ka që mund ta themi që i kemi thënë shumë gjëra mjaftueshme për cerbelën. Mos ka ku shkon. E mirë po. E vështirë më gjetë po. Po, këto të mirat janë të vështira me sa duket. Kështu që kemi çajin. Do ta gjejmë mënyrën se si dhe ku të gjeni cerbelën dhe të mos i mungojnë tavolinat tuaja. Të paktën ku dion, të paktën në trajtën e çajit, le të themi, që ta konsumoni sa më shpesh që jete mundur, sepse është absolutisht fantastike. Remember, cerbela salvia officinalis. Faleminderit që më ndoqët edhe për sot, kjo ishte më sot me Olin. Dhe shpresoj që ky informacion të ketë pëlqyer dhe ta keni memorizuar ose paktën atë pjesë që ju intereson. Faleminderit. Pra, është shkrirë qepa me pak i ndyrë dhe krypë dhe vaj. E të ashti, shiko. Pra, qepa zduket më që është qepa. Nuk duket më qepa, shiko. Jo, është bërë ta ma mjësh. Pra, qepa e kush është shkrirë. Ma e mbani me njërë suratin tim të rudur dhe gati duke qarë nga selinoja. E disa ndjesit mirë vazhdoj të kemë nga selinoja. Më falë shumë që të shabat! Unë përndaj insistoj. Jo, bërë shumë që insistoj dhe për mua, dhe ne mora një mësim shumë të mirë. Insistoj ke në përgjësi ushqimin dhe zetike, ki ha groshë të shi, dhe nuk ndjen asin shi e groshë e nështë të orëshë. A një ushqim zetik, dhe ke shien të vjen edhe mas të orëshë, të vjen në shia e gjindë filit. Pra, qëndrojnë në pjesët e organeve të tretjes. Kështu që edhe kjo është një që le gjurëm shumë... Qa kam hek? Qa ke hek? Pse? Me i zikë ta. I t'i kam bo si akullore. Po. Po pse mos e mos i zive ti vetë? Me durë dhe tuja. Po pa ne përkotëm qa kam hek me i zikë. Je di që unë jam bilar disti vjetë, ta kam thënë dhe vjetë. E ke thënë. Unë nuk i gjuj me bilave me dhe qokun direkt. Pa. I gjuj me spondën. Ne. Okej. Edhe kësaj të dishtojmë pak nga lëngu. Që të nazije pak nga pak edhe selinoja. Pra nuk kemi më perimet forta, selinoja është e fundit. Ta. Kurse, si shtash, patatja dhe karota janë... Po edhe to këshin qënë zira, mo. Po, moj. Gjitha, mo. Po pse, moj, dërinë që të zi patate, unë, moj. Jo. Ti tregoja më visa e këshu zirë patatja. Po, njërës e dashur, kështu zirën patatet. Pa.
5 orë aty. Edhe vuj sa ngrami. Na ankesa. Okej. Tashti, da fillojmë avash avash. Kjo pjesa që është e kuqes, shtash, është pjesa e gjelit. Unë do bëjt demonstrimin, tu kam gogja për mish për 5-6 supa. Kështu që... Që ti meraj sa na duhet për një sup? Eq edhe këto pjeset e bardha. Okej. Që kanë qenë ke pjesa e krarorit të gjelit. Si shikon. Pjesa e bardhë dhe disa pjesë nga shtylla kurizore edhe kjo pjesë e bardhë. Pra, kotë nuk quen leftover. Mbeturinë në thash në thojza. Po, mbeturinë në kanë që konotacion negativ. Gjithi si quet kjo në anglisht, që është në përgjus? Fare. Wishbone. Wishbone? Po, është kur thonë që kape kërë që thujet, ke vënëre që bë një... Êshtë e në formë yje, këtu, dhe kujti ngelli pjesa më e madhe, do këtë fatë. Aha, pra ndaj wish ball. Pra ne, make a wish, thonë. Këtë fati. Okej. Nice, ti të shumë bukur. Êshtë, gojëdhënë, se sa fatë sjellë. Ah, sigurisht. Se bova ki... Ja, gojëdhënë si ajo që shërbela në gjallë vdekurit, pra. Njësoj. Shërbela vërtet që mund të qëftoj nga vdekja në rrasë e ke plak shumë dronë nda bo. Pra, nga vdekja nuk të sjellë, po di që ike, mirë pasim, qao. Besoj se këtu kemi mjaftë për të bërë atë, si thonë, prezentimin e një pjate. Po, po, kërështë. Supë. Mjaftu e shumë. Kjo se besoj dojtë mjaftiti edhe për të ftuarën që do kemi. Sepse, po, po, u hapit e të është. Faktikisht, ne për vitin e ri... Qënë të nëjme në minutë dhe fundit? E di, më falë që slejmë roba, po i ka marrë informacionet pamerak, mendoj se nuk kemi vegetariancët në znesh. Gjithësësi, po thosha që për vitin e ri kishim receta shumë të ngarkuara, faktikisht, dhe nuk në adilte, do më thëmë mundësia që të kishim një iftuar me znesh, se pasaj, imagino, këte i ushqimi, këte i iftuar, por për këtë vit, do më thë, normalisht që të bënim një tëftuar në mesin tonë. Kush është kjo mi? Se thua jo? Êshtë një gocë shumë, shumë e lezeqme. Do të pëqej shumë titi. A, është nga to... është nga jo, gogja, shumë këshu është. Unë pëqej të shumë e qmëndur. Ka stik shumë të veçantë. Ja, do të shumë për pak. E qmëndur, e qmëndur, e qmëndur? Po, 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 po. Base me qmëndur se unë. Se ti se kemi matë akoma, do e vëm këshu në një, ku di unë, meter, somehow. Për me pasit cila është me e të mendur. Okej. Atere, do shtoj edhe karotat. Që t'i liroj rrugë patateve. Pra, patatit do në trashi sa do pak lëngun. Kine maru me supën. Kine maru, bukuri, të shi? Vetëm, vetëm, do shtojmë të shi lëngun e gjelit dhe majdanozin dhe salvian. Salvian. A, ty më rejtë salvia. A shumë njërë si që qatë... Këtë qëtë do t'i... Do i ruash, e? Do t'i eqë. Edhe këto do t'i eqë. Për t'i kishtë ashtu si the ti o ti ti bjerën vetëm me një me gatu, që mi rrujt tjera. Jo. I kam bëllë këta mëj. Dhe dhe t'a bëj këtë kaqorel. Kaqorel. Dhe t'a vras pak që t'lqoj gjitha të aromat. Dhe se t'a le shumë se në mytë dekun. Zdo të marrë nga pjesa e ndyrës. Të tani e fëmi,
Na bashkohet, po, na bashkohet. E ftuara, ajo e çmendura. Ajo është më e çmendur se unë. Do të ftoj tani në studion e Kafshon një vajzë që është shumë interesante. Gjithmonë në media sa herë që shfaqet, e tërheq vëmendjen përveç stilit edhe për faktin se shfaqet për gjëra të ndryshme. Njëherë si këngëtare, e tani së fundmi edhe si aktore humori. Pa humbur kohë, Arjeta, welcome. Hello. Si jeni? Përshëndetje. Si jeni? Kemi, ja, i ti, Arjeta, të Arjeta gëzohë. Si jeni? Mirë? Falem dhe për ftesë. Qa pseudonimi ka, Vajza? Se me emrin Arjeta dhe qësë është aktore që të di nuk... Praktikisht të... A, ti do t'ish emrin tim të artit. Ke shumë emra. Personajit tim, Arja, është shumë afër emrin tim, në fakt. Që edhe gjitha të herë që mund të kemë nduar t'i dhe vetës një emër arti, mund t'a kemë nduar shumë herë këta Arja, kështu që ja erdi me personajin tim. Po, është ta qenë. Kemi lidhje me Michael Jackson? Si kur t'kisha. He's white. Hey, black and white, eh? Bravo. Më thuaj se ti e dhe stilista. Unë jam stiliste, së pari, është, dhe më thënë, pjesë më të madhe... Jo, së pari e piktore, apo jo? Okej, se ja ndryshoj pak rënditje ndo njerë, dhe më thënë, po së pari jam piktore. Pasta e kisha fjallën për kohën që më merë në përdiqëmërin time, për aktivitetin time më të madhe, është, dhe më thënë, koha ime përsa i përket veshjeve. Aty shpenzoj më shumë kohë sigurisht, sepse është edhe puna dhe mësia dhe të ardhura. Pastaj pikturën sigurisht është e para, dashuria e parë, edhe më vazhdoj ta bëj fatmirësisht. Gjithaneti, a? Gjithaneti. Ka qenë edhe voice si këngëtare. Janë shumë të ligura me njëra tjetrën të gjithë. Janë të artist. Ka përshë në ndekë në ndekë. Ta mamë, gjithaneti, po të kamin e gjithë. Pasi gjamu. Arita, më të tre minuta, sa të gjvesh këtë gjaketën e kësaj filetës pulës, do të marinoj dhe ke gjithë kohën në dispozicion me humor me Arjan. Okej, atëre, kjo mund kaloj në buljon supe. Unë kam këtu në mes, kam dy kondra filetët që janë shumë të buta edhe dalin në ripa. Gjithashtu në mes është pjesa bashkuse e filetës. Edhe kjo do t'i bashkohet për një supë të mundshme ndoshta në një mision tjetër. Okej, Titi, besoj se mund të vazhdojmë të ftuar tani. Apo ke akoma dëshirime? Mund të vazhdosh. Okej, thank you. E kthehemi tek Arjeta, nuk do të drejtojmë si Arja, se për Arjen flasim pastaj. Arja është personazhi, sigurisht, unë jam Arjeta. Është personazhi, dhe tani, madje Arja të dëna si është pastaj, do të bëj ca pyetje që... Do të bëj ca pyetje Arjas, jo Arjetës, por... Se si mendon Arja, po që gjemë në ndyre në... Do të bëjë si Arja, jo si Arjeta. Tani, Arjeta ti, liceun e ke mbaruar për pikturë, apo jo? Pastaj, aty kuptove që pikturën do të kanalizosh tek stilimi? Si ishte? Aty në fakt që në lice ishte profilizimi im tek stilimi që atje. Unë që herë të kuptova në fakt që ishte ajo që doja përveç pikturës edhe dija që atje që mund t'i bëja paralelisht të dyja. Mi gjithse është mirë që duhet zgjedhur njëra, po që nuk i bërra të zgjedhur njëra, jam për lumëtur. Të kuptoj shumë njëzdo, unë përvejt jam shumë njëri shpërndarë, mundohem të bëjë, do më thënë në do gjyra dhe mund njës kosisht njërës të më thonë shpesh që po ti ke marru për biologi. Pra, që punë këti... Je formuar aty, po, që farë do këtu. Të ngëm, që si e përkanto, për shëmbull, ose që po bënd tani me një mision, nuk e ti, njeri u mendoj që duhet bëj, ti eksploroj gjitha, po mundi... Sa më shumë gjëra, që më mirë. Mirë, me gjithë është ajo ideja që zgjidh diçka edhe bëje... është ajo, më mirë. Qarja të. Edhe aty mund t'ishte aje ku i libri i dur, që mua është për shumë ndi që më mungon, për shëmbull. Por që prap, përderisa e gjenë vitën tuk e bërë gjërat ndryshme, është që bëjmë gjërat që në shiojnë, kjo karënësi. Absolutisht, kjo karënësi. Ti më kuptonë, dhe më tonë. Të kuptoj shumë mirë. Se kuptoj tjetër. Të kuptoj shumë mirë, po mendoj që edhe pse i bëjmë ka shumë gjërat, jam e sigur që
Në një pikë të jetës, njerëz do i kushtojnë më shumë rëndësi, jam e sigurt. Edhe mbas tani është shumë herët. Di ti kur do i kushtosh më shumë rëndësi muzikës së fat, me gjithë vokalin që ke, megjithëse nuk po ndrojmë rolet, nuk po bëjmë film. Po, okay, në rregull, faleminderit. Okay, po shtrohem nga radhë. Po intervistohem nga Arieta tani. Jo, edhe unë faktikisht nuk po e them tani se nuk do të marr me mendjen tënde, absolutisht. Ti je e ftuar këtu dhe pyetjet janë për ty. Do flasim një herë ti, do vetë ftohem një herë te televizion. Do flas për ç'bëj unë me muzikën se e kam lënë dhe unë të gjyra pasdore. Tani kalujem tek muzika, me që ngellim tek muzika. E dije që në fillim që mund të këndoja, apo ku di unë ushtrove vetë, apo si funksionar? Që e vogël, në fakt mund të këtë qënë nëse e ishë në të pitet e sakutme që ta bëshin që të bësh këtë fritë është në të e shumë këmëtare. E këmëtare, e kishë një imaj. E shumë mirë që dija të këndoja, aktivizohesha gjithmonë në aktivitetet e shkollës. Isha edhe duke kënduar, duke pikturuar, edhe duke recituar ose çfarë do lloj gjëje, domethënë, por që muzikën e kam patur gjithmonë aty. Pastaj është histori e gjatë sepse ku e tek etj, meqense liceun e vazhdova për pikturë dhe mori ajo rrjedha impresioni ishte i madh. Edhe të gjithë më ngushtën më një që unë isha më mirë pikturë se sa. Por që gjithë e sirë, si ka që nuk e lash në harres ose nuk e lash me... Pasdore, absolutisht. Edhe rëndësi ka që unë po vazhdoj të merrem prapë, me gjithë se mund të kisha bërë akoma më shumë që kur kam dalë për herë të parë në The Voice, sepse duke bërë pak llogarit u bën 3 vite dhe unë kam vetëm një këngë. Por që së shpeti ka sa kohë që them, në fakt, me gjithë se ja, do një arja. Ti do një arja tani, ma dhe meru tani me njëra tjerë ku dhe lajra. A dhe meru ma arja tani. Po, s'ke që bëjmë faktikisht. Jo, arja në akoma, do lëtë fundin, në akoma nuk e kam stirur në studiet tani për momentin. Jo, unë të të pyes, që do më flokesh normalet i sot njerë? Në fakt, do. I mean, what happened? E ndërko që shoferi po me mërte për disa të ne po, shte dhe unë si shabon, u kujtova që duhet tja stroja flokët. Jo, faktikisht, unë për flasë të vikisht për në gjyra. Po, më kujtua një kohë ku mua më duhet një orë të meresha vetëm me flokët. Na mërë me ndja. Êshtë një periudhe e qetë përse e përket flokët vetë mija, në fakt, si që dhe e shikon, dhe trajtën më të qetë. Pari po dhe më gjardë, më dhënë? Sepse unë gjithmonë frimzohem duke eksperimentuar me flokët. Por le të themi që kanë nevojë vetëm për pak pushim, po jo që do pushojnë për kohë. Jo, absolutisht. Ajo është e pamundur. Jo. Tani, unë them të bëjmë një kështu si një mini quiz në dyja, me që edhe unë e konsideroj vetën si një njerëz eksperimentues, sidomos me lukun, por edhe në gjëra të tjera le të themi, unë them do ca pyetje të vogla edhe do bëjmë kështu. Do i numërojmë se cila do shohim kush e fiton, do kush mbledh më shumë pikë. Atëherë, pyetja e parë është, sa ngjyra i ke pasur flokët? Sa në gjyra ka ujtë bërë? Okej, besoj që këtu më kanë nëse, se unë kam pas vetëm portokalli të kuqe, jeshile blu. Jo, do ishte një konkurs që të më mërë të njëri. E di, jam e sigur që nuk ta mërë njëri këtu. Okej, atëherë po të sfidoj pak një pyrje, sa piercings ke patur? Ti ke më shumë sa. Jo, dakord të tani, po e ka fjallë në gjithë, unë kam pas gjithë anë dhe i kam ndru, do më jo, nuk kam patur atë shumë, në fakt. Në vesh, jo. E kuptoj, jo, unë kam pas në vetë. E gjithse e krijoja të zhurmën në lukë, por që jo, nuk kam pas, asë në vetull, asë në... Pyetja është specifike, asë në gjuhë, asë në... E kuptoj, unë vetull, hund, në faqe, buzë, këtu, tani i kam blevit të këtu të amora. Ok, pyetja tjetër, ke bërë plash topless? Jo, unë fakt edhe përgjithsisht nuk para bëj shumë plajë, sepse e dua djelin në njëje dhe... A, e kuptoj, jesi motra ime, dhe motra ime shko gjak shumë nuk... Dhe më thënë, vjen vera, mbaron vera dele bardhë, dhe më thënë, si që fut në vera, shumë dhe del, po a që bardhë. E dua të lëkurën në nëzirë, pos... E kuptoj, jo, asu nuk kam bërë plajë, dhe më thënë. Basë me njëherë në ditë natër. Jo, nuk kam bërë, nuk kam bërë. Nuk kam bërë. Me dojë me njëherë se në basë. Jo, jo. Atë i afer. Atë i afer, jo, jo. Në ditë në malë të hapë, me njëherës nuk e kam bërë. Nuk kam bërë asë në plash topless. Okej, sa banda rokë ke pasur? Këtu pra fiton ti, se të nuk është se kam patur banda rock realisht, ti e më shumë rock, ta hodha, ti ke eksperiencë më të mamë. E di faktikisht, ta hodha. Kështë që prap ti. Kose për veshën pastaj nga fotot që kam parë, më në cila është veshja më të shmëndu, desha të them që ke pasur, po ma kalon. I'm sorry, Olimpia, a hi me kalon, jam e sigur. Ani, po të më kalon e ti, unë si stilisë do të shpërojnë, të përja, nuk bëj për këtë punë. E drejt, së të kisha guzurë. Jo, për qënë që në një kreative, se ka stilisë e stilisë, ka stilisë që janë bëjnë diçka shumë average, dhe temi, dhe një stil
linear, ku diun kanë marrë 2-3 modele, bëjnë diçka dhe konsiderojnë veten stilist. Ka stilist e stilist, po. Sigurisht, domethënë. Ideja është të jesh kreativ, të kesh një dorë që të dallojë që ora kjo është dora e Arietës. Që të bësh pak pikturë në veshje, po, pak vërtet, edhe shumë. Shumë e vërtetë. Edhe instalacion në veshje, edhe ndonjëherë drejt të skulptura. O, më pëlqen shumë që e shikon praktikisht në këtë lloj aspekti. Shumë mirë atëherë, ja ku jemi këtu në studio, jemi studio gatimi dhe ne po bëjmë të muhabetin. Po në ushqim i pëlqen gjyrat po kaj shumë sa në look ose çmendurit apo? Gjyrat i pëlqen shumë, fakt ja për shembull e kuqja e jeshilja e bardha vizualisht. E bardha jeshilja e bardha. Ashtu. Vizualisht i duaj shumë ushqime. Jeshi liqet më shumë, domethënë. Por ti do vizualisht po veta gatuna, s'lo të shfare. Domethënë dy herë të fundit që provova të gatuaj, kuptova se jam diçka nxjarre dhe po rrezikoj atë që është pinë në fakt. Oh my. Okej. Ja, ato herë isha në kaçar në mbledhje, ndërkohë që u kujtova edhe nisa më tonë me vrap, fatmirësisht kishte cilësinë e shtëpisë time, sepse kisha lënë diçka nxjarr që po të vinin dritat, të ishte bërë thjesht këtë ditë, domethënë. Na kuptoj, nuk e di. Jo, domethënë unë e di që kam negativin nuk bëj. Nuk bëj për gatim. Domethënë jo se nuk di, nëse impenjohem edhe nëse shtrohem ai të dokatuar sot do prish diçka të mirë, unë jam dal. Por është çështje pasioni. Pasioni im nuk ka lidhje me kuzhinën. Shumë vërtet. Nuk, domethënë përgjithsisht persona që e duan ushqimin edhe e shijojnë edhe gatuajnë mirë. Unë si kam këto të dyja. Pse as ta shijosh nuk përbën interes? Okej, okej. Unë thjesht ta ha se duhet. Aty e ke qartë. Sepse do energjinë dhe nuk ke si vetë tjetër. Do të thënë ti, do ishe personi i parë që do përqafoje se Jules Verne ka në librat e tij gjithmonë të përgjëra që janë domethënë përpara kohës. Dhe mos gaboni, në librat e tij thotë që në të ardhmen ne nuk do kemi nevojë fare të përdorim ushqim, po të përdorim përmes një dushi elektrik, ne do marrim çdo energji që na zëvendëson ushqimi. Do isha aq i lumtur. Besoj do ishe një më i lumtur. Edhe unë do isha, sepse unë mendoj që është një moment gjatë ditës që e ngrëna të merë gogja kohë nga aktiviteti jote. Imagjino se kur të mos e kishim, mbasi do e mbushtim kohën me gjëra edhe më të mira, ndoshta për veten, për shoqërinë. Absolutisht, unë jam absolutisht shumë dakord. Jemi me Jules Verne në vetë. E kam thënë vetë sa shumë herë, por mua ushqimi mund të mos ekziston të pa. Do të mos kisha nevojë. Po, mos kisha nevojë. E kuptoj, e kuptoj. Interesant, vetë se këtu na vijnë gjithmonë njerëz që vdesin të hanë dhe mezi çpresin. Po, në fakt mund ta kuptojnë që mund të jetë një kënaqësi në vetë për atë që e shijojnë. Shumë vërtet, është fakt. Jo shumë njerëz në njerëz, edhe për mua. Unë ta konsideroj vetëm ai si fatkeqe në këtë rast. Jo, nuk ke pse e konsideron sepse ti nuk e ndjen nevojën fundja që ta shijosh në atë mënyrë. Sepse kur shikon njerëz që janë aq lumtur kur shijojnë një ushqim të ndryshëm. Dhe ti nuk i kupton fare. Ti je lumturi që s'e njeh. E di, është shumë e qartë. Tani folëm shumë për gjithçka faktikisht, por kemi lënë normalisht Arjan në jashtë loje. Mund të pyes faktikisht se si u ngjize tek portokallia, sepse pash një intervistë që tregoje pak ashtu. Po, edhe nuk dua të ndalem tek ajo pjesë. Thjesht unë thash, mua pëlqen shumë mënyra se si e sjell Arja, më thonë shumë veçantë, unë mendoja që wow, si fol ashtu. Por ajo që pjesa më madhe nuk më kuptoi. Po, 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 faktikisht. Un jam edhe nga veriu dhe arriti deshifroj çik. Po e bën dialektin shumë të rëndë, domethënë ke rastin. Në fakt Arja fillimisht ka menduar cilin dialekt të jap, atë të malësis madhe se un kam hetën origjinën me ty. Po, po. Ai është. Apo këtë tjetrin. Që nuk doja të bëja autoironi me veten. Dhe e le malësinë madhe, e ne të mos mbaj këtu në salon. Ne ti i thu preshit purrimi? Po, s'bunë kësa dhe? Ashtu. Po, sa frabezi i tavolinës. Jo, me më gjukon shumë, nuk më gjukon. Jo, në më nga të smonë, zemi nuk më gjukon, por... Jo, në fakt në përdiqëmëri nuk i them, sepse në përdiqëmëri nuk më shkasin letë fjallë dhe dialekt. E kam, do më thënë, letrarë e pasër më vjen shumë natural, është shumë thjeshtë, të forcojnë. Shumë e drejtë, edhe mua faktikisht. Në fakt edhe ty, i rasti, i rasti i çuditshëm i Shkodranës që ti që artikulon aq pastër, sepse e dim që Shkodranën përgjithsisht. Jo, nuk di. Edhe u del, do më thënë, kemi për të bërë, ose u del kështu dhe u del shumë të thua dhe u timo, po jo për parë dhe në shumë natyrshme. Dhe mati nga njëherë nuk e fisa Shkodranës në asë edhe kisha për shumë shëshnin të që më thoshin që ti pse flet letrare, vetëm se nuk flisa për shkakun paprama i mosh, shkojmë aty, kështu diçka e tillë. Thjesht nuk thoja, nuk e thoja ti, por a shkojmë aty për shkakun thoshë pse flet letrare, imagjino domethënë. Daj. A ju nisa? Shkova në Lushnjë, bila letrarja e Lushnjës fare. Tani për momentin, unë sem e mbyllim me Arjetën. Dhe do të kaloj, dua që të kaloj domethënë çik tek Arja. Atëherë, Arja e bën pazarin vetë apo me mamin?
Tani duhet të flasë Arja. Lutem Arita, ti ke ikur nga kjo skenë tani. Lutem mos më shpëlani. Se nuk janë skenë dhe portokallisë bënde. Nuk kam parukët e mija bionde. Se Arja është bionde. Po, s'ka problem. Vetëm shëndrohu qik në Arja dhe më këthe vetëm përgjigje. Më thamë pak fjallë për ama. Pra edhe njëherë Arja të lutem ki mëndje në mësim. A bënë pazarin vetë apo me mamin? Pa, mi ti mos të shëtë gëllashë e barët se kusht dilë me bleja, unë a mami a motra, a babi shështë. Oke, atërë, sa po kuptuam që Arja nuk do të jetë ambigë, lidhe me faktin që a bënë pazarin vetë më me mami. E ke prafë sush në të leqët e pshatit që kusht jetë më mbarë edhe. Absolutisht. Atëherë, a e qanë vrekun Arja? Më ti me më, në kam së mami qështë, në kam së mami në mu, nga i pish me bëga i gjë. Po, ma se ma shumë blenë se nge që unë jam këngëtarja e ne. A, nuk i bërë se gëtu ishe ashtu shumë. Nuk i bërë petë vetët, e? Ja, ja. Ishtë tre ma. Ok, ishtë tre mami vetët. Ok, atëhere, morëm vështë që Arja dhe mësëm po bënë modestën, si kur nuk e bënë... Jo, nuk po bënë modestën, si kur pra nuk e bënë... Arja, më të rrasë me gjantë pak mua. Po, po bënë... Nuk e të shumë një nga tim. Po bënë Arja, po bënë Arjetën në këtë rrasë, dhe mësëm. Imagino, është të inception, të talishtë situata. Tani, i pëlqenjë tunat Arjes apo ka turë, ta thotë? Po, shish mësë pëlqenjë tunat, se jam njës dike me di? Oke, Arja, ishe fantastike, shumë falemdete, Arjeta, lutem, dil nga skena dhe si da Arjetën. Shumë, Arjeta, hello, are you there? Yes, you are. Mirë se të gjithë për sërë një këtë. Mirë se erë dhe në mesin tonë. Ishe shumë knajsi që erë di Arja, për që ishe shumë gocë interesante. E sot e fjallu si që me note, krejt në zelë qëmë. Me gjithëse më kundjeva dhe atë shumë, sepse personaje fillon që vizualisht në fakt. E di shumë, ke shumë të drejtë. Në është të gjitha për të nëzirë, ta mama të duhet që nga imazhi, duhet të nëzirë, e kuptoj. Numero 1, 2, 3. A shumë vërte. Unë u dashja i napë në fakt, sepse isha në shesh, ishte i gose vogë që i kërkon të tjati që të ndalon të të bënda foto me mua. Po. Edhe fort në fari ishte ku ajo, i dushtë i ati, ha, imitoje Arjen si e bën shpi, imitoje. Ishte i knarësi e jesë akonshme, ku ajo në dirë një janë ty fjallë dialekë shumë si. Arja. Ishte e pa parë. Po, po, duke të shumë nëjës. Po që këto që thejë, do më të në e kuptoj shumë mirë që kur ta kërkoj një njëri nga hi, që irë si ku më kërkoj për shumë, në akënoj një kanë të shtë. E, këptoj e ke parasysht. Êshtë ajo gjyë ati pikë që ti do mudin, do gjithë qka, do tje situatat, dhe që të fillon kënoj tani, basë asë më vjen për të kënu, basë nuk jam mirë. Êshtë një ide gjyë. Êshtë nuk e në gjendë, nuk je përgatitur shpirtrisht dhe fizikisht dhe emocionalisht. Ke supa, po dhuj se jam në Ibarum. Faktikisht, Arita, mund të shkojmë dhe atje, të ndjekim përgjithin nga afer. Hajde të mësojnë një gjë edhe unë tani se kam rastit. Ti njëherë, që edhe përgjete të konsumosh atje që të nësash. Në ujnë me kryp, kam edhur lule në lakës, fillimisht. Lule lakat më përqenjë. O, shqyqyrë, është shqyqyrë amatë. Shqyqyrë e these. Karotat, jemi në regu, dhe më thëmë. Po, po, duke se perime, perime dhe frutat gjyrat e leta pësoj, shqyqyrë jenë regu. Ma shqyrë në brokolin. Dhe brokoli është okej, pare. Brokoli. Nuk e di Rita si konsumon shumë të butë të fort. Dishka edhe shumë i butë jo, dhe më thëmë, për që... Ti të keshë qëtë si dushë në bërë që si mundë. Ako, da e si dushë. This is my kitchen. This is my rules. Po si përqe e shonë pojnë pastaj. Gjithon është më thotë Arita, my kitchen, my rules. Nuk më le. Dhoni i thamë, po this is our kitchen. Që kuj përja zua këto? E, a vash gjithi me our kitchen. Në morti, ha. A nuk jemi në kushit të dy? Qa kemi? Supa përthuj se është gati, kam e to bukuroshet kineze, makaronat, noodles, që janë form pete. Si taliateli, por janë makarona që vinë nga jashtë. Nga jashtë. E, vinë nga jashtë. Okej, atëre, brokoli pres që të zbutët edhe pak. Faktikisht, Arita, ne kemi hapur emisionin e parë me ty, faktikisht për 2020, sot jemi me 3 janar. Dhe nuk e ti, do mësën, nuk dua të futem shumë nërmetisht e kato tuat, apo, por si të shkoj vivjeri u knashe, e shiove, si e prisi njëra këtë vit, u dihun? Si qdo vit, më. Apo isaj, më, isaj, ardhi i ku mirë pashë. Si qdo vit, i ka emocionet të ti. Unë jam e lumëtur për faktin që vit i ri më gjenë, e është i treti vit që më gjenë të këkonduar, edhe kjo është në si shumë e bukë, sigurisht, e mendoj se pasaj është e superstisioni që
çfarë të gjej duke bërë viti i ri ashtu do të shkojë viti, edhe kështu që do të punduar. Ma, sigur. E po mos të dal kale verdia pra, se unë isha vetëm tu hangër tu pi. Po vesh të dal. Tash që lëre. Mos u gjepi. Okej, apo më mirë. Ja, ja, absolutisht. Atëherë kam ja 2 vite bleqës një gjë duke punduar dhe është kam duhet ta ndryshoj çik këtë. Kënoni. Po i kushtoj më shumë çefit se sa punës. Kënoni më kënoni. Na kënon zamra nis, kanë nevojë për këtë. Po diti, më fal, po thoje? Jo, s'është nevojë të kërkosh falje. Dhe unë hoqa. E hoqa brokolin dhe ti stopoj atë zirë në vëteshme, në ujë të ftohtë. Ka marrë gjithë dhe si në ujë. Ashtu. Dhe si që hoqëm lullin e lakës dhe e qëmë e brokolin. Okej. Okay. Nuk e duham të naftohet 100%. Që tjetë dhe me rastin që, do më thënë, kishim një recet, do më thënë shumë gjithë kalori për vitin e ri, do më thënë, qësë kishim bërë, kishim basat rusë, shëndet li, gjeldetit dhe sot ne, e thamë po e sejmë farë, dhe po vim me gjërat leta që të njerëzit tani të marrën që kam pësimi që bol hëngre more, bol, a qishte, në të gjithë të ri është exagerim ku do. Fikresh, nata dhe edhe pushim me të se njerëzit e misin gjithmonë dy apsh në fundit vitit, fillojnë, hajtë sa është djash i fundit, edhe pak edhe. Ka i co baklav, ka i co shëndetli, ka i co panetane dhe e kështu pasaj. Tani duhet marrë më sejmë, ja, vetëm gjëra... Po, bimba, hangre maj? Bimba. Shabën, shabën, ja, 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 shabën, ja që bënë. Po, bimba, bimba hangre maj. Jo gjëndetli, bimba. Rrisë të tashë dhe që kemë su. Bimba marrë. E, në thonjë që, po ti ti nga jemi origjin që fletë ka shumë. Unë jam shkëndron për buke. Unë në origjin dhe kam Tiranë. Le rritë Tiranë 3. Po. Por ka ndaj për shkëndron gjatë jetës, sa e pra njerë dhe bibi marrë. Bibi marrë dhe kë... Si me tjertë. Okej. Mirë ti atër, një nuk me që kemi e kova punë, ne përvazhdojmë sërish të këta volina, jo? Jo, keni punë akoma ju? Jo, kemi, ke ti do me thëmë punë, zë ne jo, ime okay, shumë ratë. Jo, okej, unë do skuq filetën dhe dhe merë rrëth 4 minuta ko. Okej, okay, në regu. Mos të lëmë punosh e ratë. Po të lëmë punosh. Jo, me unë ratë jam kur jemi këtu ju, po gjithëse si, që se keni okay. Në i thashe theme, po jo... Jo, jo, tani këtë në ndimash. Vetëm thashe theme për arjetën. Ka nga do... Që gjohet dhe ma? Blogere i tja? Qaj mune? Blogere... Blogere jore! Qikin jore? Blogere jore! Jore, ta mund të shkojnë pa patje. Okej. Jo më nga që du me qeshmaj. Jo, më shëmë dymë në një loj tani, që të shtim kohen. Pa, ajde, losim atë. Ideja bashkëpunimit në selve kujtiste, me Aleksin. A, ideja bashkëpunimit, të do të. Po, ishte në fillim një ide e Salsanos për një treshe, Salsanos dhe zire... A, edhe, aja, po. Pastaj, Salsanos ishte me pushime, edhe Aleksi më ndoj me që se edhe numrat e ti në zonët e kaluar e ka bërë diçka të ngjashme si një vezire menaxhere. Po, po. Edhe e shikoj si një lidhje shumë të mirë me personazhin tim. Që e provuam përveç faktit që ne na lidhë dhe elementi kryesor i të kënduarit mua me Aleksi. Edhe më ju jeni njohur nga ne jemi njohur jemi njohur nga rrjetet sociale me Aleksi. Ah, kuptoj. Edhe mënyra më shpejt për të njohur me dikë sigurisht nga pushat e artit. Po përbashkë, bashkojnë përbashkë që na bashkojnë sigurisht. Edhe jemi miq prej disa vitesh, kështu që nuk na ka bashkuar kjo. Ne ke shumë të drejtë, duhet ta them se s'bën Zelihana. Po ti për i Shkodrën më inaqe. Ajo është legjendë e morit Shkodrën, absolutisht. Oh, çka kam e bë. Ina ritmet e un vdes për të, është papa. Çka kam e bë me ta? E pusi shumë. Zeliha, you're the best baby. Je më e mira. Jo, duhet ta them rali që digatoj me gjak shumë. Në top crapit, tipike top crapit. Jo, jo. Hape? Jo, jo. Le bëm top. Po jo, rritës i bëm top salmonit ne atëherë. Jo, ishte ndryshe. Po t'i bëjmë e gatim të aman, po jo, jo, jo. Jo, jo, është tepishme. Top salmoni nuk ka shans me anë rras njoni. Top krapi, kapi kusht kapi. Tidin e kemi shumë, se të thuash, poet së të momentit, të thimi. Një shpirt i lirë që bërë bejte në moment. E, kjo pra, ishte receta. Unë të holi, mas më rrinë me një në ty na që ajde me gjusmen, bojmë të dy kamarier për
Po kur vin të ftuar tani we help each other, kështu që. Pse? Pse jo? Kjo ka rënë diçka të bukur, kështu. Dhe ta alta si dhe kitja të. Atëre. Faleminderit ti. Pak vem? Po. E pike verë? E pike. Duke se nëse sa ti verë. Okay, për shembull, më qëllon shpesh që ulen diku që nuk i ha dot ushqimet që kanë. Pa verë. Edhe nëse ka verë jam okay se pastaj. Pa verë. Super fare. Gëzuar. I gëzuar për vitin e ri dhe vitin e marrë pra. Ha një vit marrë dhe ju, ishte kënaqësi që ishte pjesë e misionit tonë. Kënaqësia ishte ime. Si se mora vesh unë, se çfarë roli luan atje, atë rolin, se ju maskojnë atje më dha, bëni... Dhe unë si... Unë aty nuk maskojnë edhe ashtë. Okej, maksimumi kam parukën. Një rol që është nga më dëgjuari, se të them drejtën, Unë jam aktorja më e re aty. S'bëj dot lidhjen e figurës me zonën. Edhe personazhi im është i ri fare, se ke ndjekur portokallin, të ta ndjekësh. Po se kam ndjekur, se kam ndjekur se ose do futesh në YouTube, do më klikosh. Ajo, si bëhet fjalë. Do t'rregoj tani jo. Po Instagram ke ti? Po në Instagram. Do e mbyllim këtu me Anisat. Faleminderit juve për ftesën, u kënaqa jashtë. Ishte kënaqësi, kënaqësi të kishim këtu. Katrinën të tua Titi, faleminderit shumë. Po çfarë provove ti çfarë çfarë? Provoj një lule lagra aty. Provoj dhe do vazhdoj të ha tani. Jo, tash tash ti që çfarë funi era. Ja, bash shije vetëm. Ja do ha bash tani. Ka bën gjoka. Ja do dal tani mbyllet emisionin. Po po, ti leton gjoka. Ne tash është sinkron me kafsho, kështu që ti mund të ne marrim nga një gjëra të themi kafsho dhe Po, që të kafshoj? Më s'kom gjë për parë. Më marrës nga unë, Titi? Jam maj na që e... Ja, ku ke plot, Titi. Unë jam plot gjithmonë, kështu që... Pa tjetër, shumë suksese në rrugtimin të nëzirë artiste. Falemderit juve, shumë suksese juve në emisionin të uaj. Deri, ka që bani, ka që lezeqëm, ka që... Falemderit. Falemderit shumë. Shumë që u knaqëm shumë, edhe juve, mos harroni të ndiqni si gjithmonë të nesër në orën 10:30 me një ftuar tjetër, me recita të reja në... Kafsho!